Të një është momenti që të parashtrojmë para jush disa gjetje të bërë nga Prokuroria e Posaçme gjatë analizës së vitit 2023 lidhur me tipologjinë e shfaqjes së krimit të organizuar si dhe vepra penale me natyrë korruptive. Hetimet e vitit 2023 tregojnë se grupet kriminale shqiptare janë përfshirë në tregun ndërkombëtar të trafikimit të drogave të forta, duke pasur e kontrolluar trafikun në cikle të mbyllur dhe duke pasur pozicion dominues në vendet e origjinës së trafikut të kokainës. Këta grupe kriminale kanë aktivitet edhe në tregun ndërkombëtar kriminal, kryesisht në Amerikën e Jugut, Bashkimin Evropian, Britaninë e Madhe, por edhe në rajon. Disa nga veçorive të këtyre grupeve janë antarësia prej 15 dhe 25 personash, aktiviteti polikriminal, duke përfshirë trafik narkotikësh, vrasje dhe prodhimin e armëve luftarake dhe shpërtyese, dhuna, kryesisht për kontroll territori, përfshirje vemrave në pozicione dysore, vrasjet e sofistikuara me pagesë, komunikimet e koduara dhe konvertimi i parave në kriptovaluta, një dukurie shfaqur tashmë vitet e fundit. Duhet cilësuar si shqetësim vërimtaria e sofistikuar e grupeve kriminale të cilat operojnë në përmjet call center duke mashtruar shtetës të bashkimit Europian në përmjet investime në platformat online. Aktiviteti i tyre kriminal dhe dëmi që shkaktohet viktimave shkakton në miliona euro. Lidhur me shtrirjen territoriale dhe llojet e tregjeve kriminale, nga analiza na rezulton se tregjet kriminale në Shqipëri paraqesin një situatë shqetësuese me grupe aktive në qytete si Tirana, Durrësi, Vlora, Gjirokastra, Fieri, Shkodra, Elbasani, Kurbini dhe Foshkruaja. Në Tiranë dhe qytetet bregdetare, grupet merren kryesisht me pasimin parave, ndërsa trafiku i narkotikëve shfaqur problematik në Durrës, Vlorë, Gjirokastër, Fier dhe Kurbini. Korrupsioni funksionarëve të drejtësisht është evidentuar në Durrës, Shkodër, Laç dhe Fushkruj. Vrasjet e tentativat për vrasje janë të shreshta në Durrës, Fushkruj, Fier, Vlorë, Shkodër dhe Elbasan. Në Fushkruj është i pranishëm tregti i armëve, lëndë shpërthyese, si dhe makinat e vjedhura, të cilët pastaj përdoren edhe në ngjarje kriminale. Pastrimi i parave të krimit të organizuar. Investimet në prona të luajshme dhe të paluajshme mbeten mënyra kryesore për pastrimin e parave në Shqipëri, veçanërisht në apartamente, ndërtesa dhe njësi shërbimi në Tiranë dhe zona turistike si Vlora, Durrësi dhe Lezhë. Gjithashtu një numër i konsiderueshëm parash dyshohet se depozitohen në llogari bankare me emra shoqërisë tregtare ose të afërm të dyshuarve. Një nga skemat komplekse të pastrimit të parave në Shqipëri përfshin përdorimin e bankave dhe bizneseve shqiptare si ndërmjetës për organizatat kriminale ndërkombëtare si mafia italiane. Në një rast, një biznes shqiptar bashkëpunoi për t'i dhënë akses përfaqësues të mafisë ndërkombëtare të integronte të ardhurat kriminale në sektorin bankar për shtresëzimin e transfertave që pastaj do të transferoheshin po mendimin e biznesit vendas jashtë vendit. Bashkëpunimi shumë i mirë me bankat e nivelit të dytë dhe FIU, tashmë Agjencia e Bikëqyrjes Financiare, bëri që ky operacion i grupeve kriminale të dështonte. Lidhur me terrorizmin, në vitit e fundit mund të cilësohet se ai është një ndër aktivitetet kriminale më të ralla, ku gjatë vitit 2023 janë dërguar në gjykat me kërkesë për gjykim 3 procedime penale. Nga rastet e përfunduar në vitin 2023, janë evidentuar individ të cilët përdorin rrjetet sociale për të dërguar përkraje të doktrinës së ISIS dhe përkraje praktikat e dhunshme të kryera prej tyre.